Edi Rama është bërë dhe konstitucionalist, një nga njerëzit më të paditur për punë ligjore e shoqërore e politike në Shqipëri, ka filluar tani të jap leksione nga Facebooku për ndarjen e pushteteve dhe pavarësinë e tyre nga njëra tjetra. Jo, kush merr vesh nga këto punë di shumë mirë se pushtetet në demokraci liberale nuk janë vetëm të ndara, po janë edhe të drejtpeshuara. Edhe kontrollojnë njëra tjetrën për ushtrimin e kompetencave reciproke. Kësaj, pushteti gjyqësor sigurisht nuk mund të emërojë dikë ministër, nuk e merr dot një njeri e thotë ky do bëhet ministër, por mundet de facto ta shkarkojë një ministër atëherë kur e dënon për shkelje të ligjit, e fut në burg, si mund të jesh ministër nga burgu. Madje edhe kur merr një mast para burgimit, se edhe në këtë rast nuk mund ta ushtrosh dot detyrën e ministrit nga qelite para burgimit. Mirë, GJK-ja nuk ka bërë këtë. GJK-ja thjesht ka pezulluar Belinda Balluku për një arsye shumë të thjeshtë, sepse nuk mund ta ushtrojë detyrën e saj për të pasur një hetim të plot për fajsinë e Ballukut, sa ko Balluku mbetet ministre e zëvendës kryeministri që thot ka pushtet mbi dokumentat, mbi dëshmitarët, mbi çdo që mund të na çojë tek e vërtetë. Tani, Edi Rama ka pasur shumë raste për ta shkarkuar Ballukun. 3 javë kohë ka pasur midis ngritjes së akuzave ndaj Ballukut për korrupsion nga Spaku dhe vendimit GJK-s për pezullimin e saj. Pyetja është pse nuk e ka shkarkuar Edi Rama për të pas minimumin e etikës e moralit politik Belinda Balluku në ato 3 javë. Pse nuk e shkarkon sot që flasin një ministre dhe një zëvendës kryeministre tashmë të certifikuar si person që dyshohet që është i akuzuar për korrupsion, po mbron shtetin e të drejtës apo po mbron pushtetin e tij të korruptuar? Më jepni ju një mendim.